51 vjeçari me inicialet ZZ nga Sërmnova dje ka denoncuar se gjatë muajit gusht dhe shtator, personat të panjohur në parcelën që është në pronësi të tij kanë prerë rreth 110 lisa apo 35 metër kub, duke i shkaktuar atij një dëm që kap vlerën prej 120.000 denar. Krahas kësaj, është vërtetuar se edhe në pjesën fqinje janë prerë diku 120 lisa që ende nuk janë denoncuar. Organet kompetente kanë ndërmarrë të gjitha masat për gjetje të autorëve. 51 vjeçari me inicialet ZZ nga Sërmnova dje ka denoncuar se gjatë muajit gusht dhe shtator, persona të panjohur në atarin e këtij fshati në parcelën që është në pronësi të tij, pa lejen e tij dhe të organeve kompetente, kanë prerë rreth 110 drunj lisi apo 35 metër kub, duke i shkaktuar atij një dëm që ka vlerën prej 120.000 denar. Krahas kësaj, është vërtetuar se edhe në pjesën fqinj janë prerë diku 120 drunj apo 20 metër kub. Në vendin e ngjarjes është kryer ekspertizë dhe aktualisht po punohet drejt zbardhjes së rastit, ndërsa kundër kryerësve të kësaj vepre penale do të ngritet kallëzim adekuat penal. Ndryshe, me afrimin e stinës së dimrit, çmimi i drunjve për ngrohje vazhdon të rritet. Ndryshe, nga periudha para një muaji kur mund të gjeje drunj për 53 deri më 55 euro, tani oferta është ngritur deri më 65 euro. Ky çmim ofrohet nga tregtarët privat në regionin e Gostivarit. Tregtarët thonë se me çmimet aktuale në treg nuk janë as pak të kënaqur, duke u nisur nga fakti se 1 metër kub drunj të blihet në vend pa prerë dhe pa transport u kushton rreth 50 euro. Fitimi është 10 deri më 15 euro, pa llogaritur shpenzimet e prerjes, transportit dhe krahun e punës. Nëse bëhet një kalkulim për 10 metër kub me çmim prej 60 euro, i bie që një familje të ketë 600 euro para të gatshme me qëllim të sigurimit të kësaj nevoje dimrore. Dhe shtrohet pyetja, ku t'i gjejnë familjet sociale tërë ato para në kohën kur shteti për një vit nuk u jep këtë vlerë për ndihma sociale. Ndërkohë, këto çmime janë mëse të larta jo vetëm për popullatën me status të rrezikuar social, por edhe për atë mesataren, ndërsa një shqetësim tjetër paraqet fakti që edhe sasitë janë të kufizuara, pra vërehet mungesë e drunjve për ngrohje në treg. Mungesa e madhe e drunjve për dimër nuk vërehet vetëm në pikat private të shitjes, por edhe në pikat shtetërore, të cilat janë pothuajse të zbrasta. Por edhe për skaj çmimeve të larta, sipas parashikimeve të para, edhe këtë sezon dimror, qytetarëve do t'u del më lirë të ngrohen me drunj, kur kihet parasysh fakti se energjia elektrike vazhdon të mos jetë e pranueshme si opcion për nxemje për shumicën e popullatës.